Përshëndetje të gjithëve. Në mbledhjen e sotme, në fokus të veçantë, ishte edhe mbledhja mes dy qeverive Shqipëri-Kosovë, që do të mbahet në javën e fundit të nëntorit, në javën e flamurit. Do tjetë mbledhja e 7 e përbashkët mes dy qeverive, gjatë të cilës do të bëhet një rikalim I të gjitha marrëveshjeve të nënshkruara derim tani për gjatë gjithë cikleve të mbledhjeve ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Kosovës, bëhet fjalë për rreth 86 marrëveshje të lidhura për gjatë gjithë kësaj periudhe. Sigurisht që vullneti për të çuar përpara këtë proces është shprehur edhe gjatë vizitës së fundit të kryeministrit Rama në Kosovë në takimin e tij me kryeministrin Kurti. Është dakordsuar që takimi do të zhvillohet, takimi mes dy qeverive do të zhvillohet në qytetin e Durrësit dhe prej ditësh po punohet përmes një kontributi të përbashkët për realizimin dhe konkretizimin e këtyre marrëveshjeve. Në fokus të diskutimeve në mbledhjen e sotme ka qenë edhe një lloj skanimi apo inventarizimi i gjitha këtyre marrëveshjeve të lidhura derim tani, siç u thash, janë plot 86 marrëveshje të lidhura përgjatë gjithë cikleve të mbledhjeve ndërqeveritare. Bëhet fjalë për marrëveshje të cilat janë lidhur, janë nënshkruar dhe zbatuar, për marrëveshje të cilat janë lidhur, por janë zbatuar pjesërisht ose jo, dhe pastaj marrëveshje të cilat do të lidhen edhe në mbledhjen e 7 mes dy qeverive në fund të nëntorit. Sigurisht që qëllimi është që të shojmë përpara këtë proces duke I dhënë një shtysë të re të gjitha atyre marrëveshjeve të cilat për arsye të ndryshme objektive ose jo nuk janë zbatuar ashtu siç do duhet të kishte qenë dhe patjetër për të identifikuar fusha të reja ku bashkëpunimi ynë mund zgjerohet dhe të thellohet. Në mbledhjen e dy qeverive do të preken marrëveshjet të cilat do të firmosen, do të prekin fusha si ekonomia, bashkëpunimi diplomatik dhe konsullor, arsimi, drejtësia, shkenca apo kultura. Për sa I përket dy ministrive të jashtme të Shqipërisë dhe Kosovës, ne kemi vendosur tani më krijimin e një grupi pune të përbashkët për rishikimin, për përditësimin dhe për zbatimin e marrëveshjeve që kemi në fuqi, por edhe për përpilimin e planeve të veprimit për t'i çuar ato përpara. Ndërkohë që prioritet I veçantë do t'i jepet edhe, siç e thash, identifikimit të fushave të reja ku ka hapësira dhe mundësi për të lidhur marrëveshje të reja që ta çojnë bashkëpunimin tonë në një nivel shumë më efikas edhe shumë më intensiv në dobi të qytetarëve shqiptar nga ky krah dhe ai krah I kufirit. Faleminderit.